Kisha mbak dokumentet, lutem. Arsye ndalimi xhamat e arsuar përpara. Kurse për këtë xhamave të parë, marrim masë administrative 5000 dhe 20000 lekë reja. Sunt bag documentat dhe shion dhe limit për sigurimi. Për marrë masa dhe dhe vazhdosh. Të firma shepat. Shëndet e si jeni? Si e. Ndalimit është për përdorimin aparat celular. Shohim pak dokumentat edhe lejnë e drejtimit. Të marrë masa administrative, është me vlerë 5000 deri në 5000. Dhe varsi të shkele që keni patent, takon maksimale. Takon 7500. Dhe kujdes me telefon. Arsye ndalimit është përdorimi aparat celular gjithë drejtimit mirë. Shohim pak dokumentat dhe lejen e drejtimit. Marrëshim masë administrative, është me vlerë 5000 deri në 15000. Në varsi të historiku që keni lejen e drejtimit. Nësë arro ke 15 ditë kota, paguash gjysmën e gjobës. Bëj kujdes me telefonin. Mirupafsh. Arsye ndalimit është përdorimi aparat celular. Shohim pak dokumentat dhe lejnë drejtimit. Ke 15 ditë kota paguash gjysmën e gjobës. Ju kemi ndaluar për përdorimin e aparatit celular dhe mos vendosen e rrymit. I e konstatuar nga shërbimi jonë pak më poshtë, jemi pa me filmike dhe shohim pak dokumentat e patentën. Ju kemi ndaluar për mos vendosen e rrymit, shohim pak dokumentat dhe lejnë drejtimin.